Përshëndetje pranvera, mirë se erdhe, jam shumë e gëzuar që do bëjmë sot një bisedë së bashku të lirë dhe neve në fakt ishim së bashku të ftuara me një emision live në Top Channel, duket është kanali, Po, po. apo jo me disa të tjerë, Po, po. të Përshëndetje. cilët... U gëzova shumë që u takuam aty dhe që të paktën ishin dy femra bashkë dhe imagjino jemi dhe femra dhe prap nuk na lanë me fol. Që femra thon flasin shumë. Ku folëm ne? Folëm fare. Unë Dhe na nuk trajtuan thash asë një sikur përqind të asaj që kësha na ndërmu. trajtuan sikur ishim kshu, nuk e di në çfarë shekulli, në shekullin e 7 me kap me kshu, si thot ajo, a më rri aty ti, a më qepe. Është ekstrem, domethënë të ndodhi tani. Unë nuk jam një Edhe tip si publikisht në feministe, televizion. po, nuk jam një tip feministe ekstreme apo që bëj këto që dua të marr rolin e burrit. Por du rolin tim, më lëni atë gjundit vaj. Po, në Du qoftë se rolin na e ka femrës. ftuar për të folur, duhet të flisnim apo jo? Nuk mund Dhe të rripsh me një fjali edhe kjo mbaroj. nuk është rra parë, kupton, ndodh gjithmonë dhe shoh sulme personale, jo vetëm publike, domethënë, sepse debati ka një gjë. Debati ndodh mes dy njerëzish që kupton që ajo s'ka asgjë personale dhe thjesht po debatohet për të nxjerrë një Është konkluzion. i japi Kur shikoi mendimin tonë. te meshkujt dhe sidomos ata që janë të cekët, shikoi që debatin e marrin personal dhe mase nuk kanë debatuar në herë në jetën e vet ose gruas ose se nënës vet ja kanë hyrë gojë. Domo se kanë pa që nënës vet ja mbyllin gojën kështu me zor, e thon çepe gojën. Edhe kjo është për gjunaf, Ke në qoftë përja ty të mi. ka ndodhur në familjet vet. Po, në qoftë ka ndodhur në familjet vet, do tentojnë ta bëjnë kudo tjetër. Ta shëgohet, Me pasta. kushtë Ta edhe shëgohet. Bukur pranvera dhe sot dhe do flasim në mënyrë mendoj që të nuk lirë. Do flasim në mënyrë të lirë po dhe së pak të timi kemi temën vetë dhe ta themi shumë atë shumë që mendojmë interesant. dhe atë që është fakt. Atë që është fakt do themi diturin, do flasim për tokën e shesht. Me qënë se neve nuk në lanë të flisnim shumë, për gjëra shkencore, se këto i quajnë konspiracioni, etj, etj. Në fakt, këto janë gjëra fakte shkencore dhe janë dhe logjike ndër të tjera, pra duke përdorur shisa tanë. Do flasim për temën e tokës së shesht. Dhe Po do më në bëjmë fund të një bën dy bisedë njerëz tjerë bashk. shumë interesante, sepse ishim pak a shumë vetëm unë dhe pranvera që ishim për tokën e shesht në emision dhe të tjerët ishin kuptohet për tokën e rrumbullakët, apo top, apo patate, apo sferë, apo domate. Globalistët. Dhe unë mendoj, dhe më dhe sigurisht që jo vetëm mendoj, po jam shumë e sigur që toka është shesht. Edhe ndër të tjera, apo jo, kemi studuar, kemi sigurisht studuar, po janë dhe gjëra logjike, do të flasim edhe pak në aspekti gjuhësor, për tokën e shesht, apo jo për shumë Sidomos, në po. diturinë e vedave, toka shikej si një perëndesh. Edhe pranvera kanë brava një statuj që më bëri mua shumë përshtypje. Po, dhe Është jo rastisht perëndesha ula e këtu. tokës. Dhe jo rastisht ula këtu sepse pothuaj se të gjitha fetë ose të gjitha faktet prehistorike e tregojnë qartë fare këtë. Dhe pavarësisht manipulimeve që janë bërë shumë teksteve, qofshin edhe ato të majeve, qofshin edhe tekstet më vonshme, janë bërë disa manipulime duke theksuar që shiko ato nuk bëhet fjalë për këtë, po bëhet fjalë për këtë gjë tjetër që ne kemi bërë që flet për tokën sferike apo po ti shikosh në të gjitha ato Po. sigimet nuk kanë ekzistuar vërtet në atë faktin që ato ishin të detyruar të plionin Edhe këtë vart kush i tokën. ka përkthyer ato që kanë thënë? Kush Po. i përkthen? Po Si dhe ajo ato përkthen? e kanë pikërisht, pra këtë doja të Mund thuam t'i fakt, sepse përkthej këto një janë njerëz, qik domethënë fakte. aty ka një detyri aq të mirë këto maja të sakt, edhe i përkthej një njerëz Po. që nuk merr vesh fare. Ai do Po, japë interpretimin e vet. ashtu siç Domethënë. interpretojnë keq librat, qofshin ato fetar apo çfarë do lloj Po. libri tjetër, nëse dikush nuk ka bagazhin e duhur këtu dhe mendjen e hapur që ta interpretojë siç duhet, nuk mund ta marrin për bazë qoftë edhe e vërteta vet. Nëse e Sigurisht, vërteta njerëzit kanë 40 vjet transformohet, që mirën me tokën e rrumullakëve. Domethënë janë po. studiuar në për shkolla, janë profesora, janë ku diun fetar apo etj etj. Sido që të jetë edhe fetë, e thon, apo jo, dhe krishterizmi, E dhe thonë dhe mësojtë deri para pak Kur'an, kohësh aty të tregojnë gjithë shumë këtë qartë që flisnin dhe unë nuk e kuptoj se si në një fraksion sekonde vjen dikush që e interpreton diçka ka ndryshe dhe 40 vjen vjet. edhe të thotë të kundërtën asaj që është thënë për kaq kohë. Dhe Dhe nuk të lë të thotë jo. flasësh dhe kemi një ndihmë të takoj tek emisioni, për shkak pak fare. Po, nuk e kuptoj si kur bëjnë qëllimi ishte të rrasin një tufë me burra dhe të fusin një tufë dy gra. Tre, sa burra ishin? Tre, edhe dy gra. Po.
Do të thënë, unë shpesh herë kam qenë dhe vetëm, më kujtohet një emision në Kosovë ku isha vetëm unë, vetëm femër, dhe të gjithë më shikonin kështu sikur isha në UFO Pas vërtet, ke në një gjë shkumit. kështu, edhe më duk sikur isha shkumet vërtet në Afganistan. Dhe unë atë shprehje e kam thënë vërtet, sepse dikush më sul personalisht duke më thënë që kjo ka thënë ka ofenduar shqiptarët që ata janë bërë ekstremist islamik. Në fakt ata vetë pohojnë dhe thonë që ne jemi 80% islamik. Por më fal, islamik kanë qenë edhe më parë musliman, kanë qenë shqiptarët, por jo në këtë lloj Janë mistika, janë edhe faze. mistikët Po, janë musliman janë të sufizmet, janë vërtet. shumë të mirë. Ka shumë gjëra që vlen që të mësojnë dhe trajtojnë femrën tamam si objekt dhe duke sulmuar personalisht pa e ditur se çfarë thoja unë Ata, ato po fjalë, pa e ka ditur edhe me merr. shpirtin do na dëgjojnë për tokën e shesht, edhe Po, që janë me si, po shqiptar, edhe sigurisht për se neve, për do ata, vi momenti, për gjithë, do vi apo ja gjithë njerëzit momenti. Do vi që momenti që të gjitha gjërat duan të do shkojnë aty ku duhet dhe kjo është si me thënë një mbretëri në rënje apo një perandori që ishte fake apo ishte gjitha kjo falso dhe është në rënje. Dhe po ne është po e në shohim rënje për dhe ne ditë du që ta është në bëjmë më rënje. qartë se si të rrisim në mënyrë, sepse ka shumë njerëz pranvera që janë të interesuar të dinë më tepër, që janë mendje hapur, që duan të dinë edhe brej zëri Ja, kështu unë të rrjetas, shpesh diskutohet. Ne pra kam këtë kaq po shumë flasim. kërkesa, Të bëjmë dëshira bashkë një domethënë e të tyre që armën, të bëjmë plot. çfarë pyetjesh duan dhe të më bëjnë pyetjet që unë sepse nuk mund të flas si monolog. Mirë, po kështu do ti që bëhet shumë e bukur kur bëhen dy mendje bashkë, del shumë e lezetshëm. Dhe ne do flasim edhe për fakte, pra për shkencë, për gjëra që janë të vërteta dhe madje të logjikshme dhe madje shqiptare. Do të Po, shqip, gjua vetëm shqipe. përkthehen shqip. Nuk ka asgjë nga e shkuara që nuk përkthehet Pikërisht, dhe ne shqip. po flasim shqip sot, apo në këtë ditën e bukur të Venusit, sot është energji venusiane dy fish në fakt. Po, Përshtatet shumë jemi, mirë dhe këtë keni dhe ditë. perëndeshën tokë më mbrapa. Dhe në fakt, Jemi në... titurin e Vedave për shumë pranvera, ato i quajnë tokën, e kanë shumë të qartë që toka e shesht, e dinin do më dhe me mira vite, apo jo, dhe e të regojnë që toka është e shesht dhe është në mes madje, është shumë gjigante, është e madhe, e shesht, dhe neve jemi në një pelë, pra, në një pjesë të saj, ato i quajnë bu, e quajnë tokën bu, bu devi, bu mandal që të thjesht, gjithë toka që të bu mandal, pra kjo rënja bu, edhe në fakt lidhe dhe me Shqipën Si dhe me buali. Apo? Po buali, bravo, buali. Ja, shumë mirë, sepse Dhe do jo më kot të demi përfaqëson shenjën e tokës, po ta vësh re në aspektin e elementëve astrologjik. bravo, ja do shkrua disa gjëra që sepse njerëzit kanë qejf, kështu t'ja bëjmë çik më të qartë. Buali, bravo, bual. Bual, edhe quajt bu. Në fakt toka shihet si simbolikisht ose në mënyrë fraktale si një lok ose dem. Të Ose pual. kujtohet ajo gjoja primitivizmi që thonë njerëzit besonin te demi. Po. Nuk Ka ishte qenë fjala për te, ishte fakte fjala për tokën. Ishte toka, fjala për demi tokën, është që toka. besonin në ekzistencën e tokës dhe atë që jep të toka. Nuk ishte fjala për demin si kafsh. Mirë E po, simbolike. transformimi ndër vite dhe si me thënë manipulimi ose keq interpretimi ka bërë shumë fakte shkencore dhe logjike që të transformohen në diçka jo reale. Kur në fakt Bravo. ajo është shumë e qartë. Edhe Toros, la Terra, Toros është shenja e demit, Toros. Në astrologji, apo jo, është shenja e Po. demit. E Qudrat e tu, tëra. la Terra, territor, e ke shqip territor. Po. Ose e tëra, çfarë është e tëra? Bashk? Po, la Terra, dhe më thënë, e terë, e ke shqip, Po, në e shqip tërë, terë, zë dhe, fatë, dhe i më thënë, tërë, unë, apo po. jo, dhe në fakt, unë, kam një guru territor, okay? Kam një guru që quhet Prashant Trivedi, gjithashtu mësues Po, kam dëgjuar, kam dëgjuar. edhe kam qenë ndër të tjera dhe mësuesja e Petrus Zhejt. Këto gjërat gjuhëtar, gjuhësia nga gjuhësia e kam mësuar sigurisht nga ai, pra nga të dy mësuesit. Por sigurisht detyrimin e vetave Prashanti e ka sqaruar shumë shumë bukur. Pra në astrologji demi toka në Shqip toka. Do të thotë tekau. Te Po, kau, kjo po e këtu njëjta gjë, kompenson. po e njëjta gjë, e Te njëjta rrënjë. kau, Gaia, përëndesha Gaia, gjasë me greke, futja kot, shqiptare, Po, të vazge, po, është po. Po, kau. toka është edhe të ka, e kupton të ka, ajo, kush të ka, kush të mban, toka. Po, edhe bu, edhe pra ku do këtë shkosh, geb është përëndia e tokës, e faraonve, geb, quët geb.
Edhe ka në edhe është edhe ka dhe një simbol demi ose lope në ai që Lope. tarot gjithashtu që dhe ge. Pra ge do të thotë ge është Gaia, kao, ship kao, kao. Ë? Kao, Ah, sidoqoftë po, janë simbolike plot, dhe plot. Kosovë në fakt e kanë edhe në ditët e sotme ka një legjend ku thuhet që toka mbahet nga brirët e kaot. E kanë dhe figurë, foto. Po, e kuptoj, e Edhe kam shumë kur, të për qartat. shembull, Prashanti thotë që një tokë që ke shtrajtojnë lopët, do të ketë gjithmonë tërmete. Fiks, Tërmete, fjalën është tërmet, dhe për tërmet, çudi, po ta kesh vënë terra, re, shpesh tërmetet ndodhin në shenjën në ndrymin e shenjave të tokës. terremoto dhe moto dhe lëviz, Po. motion, apo jo? Terra është la terra. Pra, ku do këtë shkosh, unë kam bërë plot video, bëles, pra, kjo budevi që gjithë të shumë për buall, edhe Italia që ojmë për para Vitulus, Vitulus, dhe më thënë, Po, po, po. Vitulus, Po, prej e vicit ose oqën prej rënë, asaj. edhe bën i tullë, Latinisht, po. Vitu do më thënë, Vici. Po. Po të shumë është dhe në Google, Vitulus do të thotë vëndi i Vicave, ose Po, po. Demi, Kau, Vici, simbolikisht është njëta gjë. Është toka. E Okay? njëjta gjë. Dhe po të kesh trajt edhe për shembull, okay, bu, në diturinë e Vedave që është gjithashtu dhe Pellas, pra ship, ëh? Po, Sanskrit, ishi mund mbaj shipja mend dhe që kam ship. pasur një jogi dhe shkova për të mësuar Vedat edhe shumë gjëra me Ayurvedën Po. lidhje dhe më tha, ajo që ti kërkon, ti e di, tash e di, po thjesht erdha të marr licencën. Sa ajo që kërkon, tha, është te juve, ka lindur te juve, tash e di shumë mirë, e di që ka lindur te neve. E dinte, shikon? Dhe jemi këtu për ta vërtetuar tashmë sepse është aq e qartë, sa që ndenë shqiptarët e kemi shumë të thjeshtë për ta vërtetuar. Në rregull? Në Shqip e bija, i biri, me ba, gëgnisha gjithmonë parsorja, okay? Me ba, ose kjo këshu, Po, është e me ba gjitha, dhe është me shumë e bë, pra qartë. toka është Me vëndi ku ba. ti bën gjëra, bën veprime, Edhe ti nuk mund të kesh baba. ba. Edhe baba është aksion. Po ta shikosh qenien mashkull, baba është aksion. Po, Baba, me ban, bë, me ai veprim. ban, ai ban. E kupton kurse nëna është ndryshe, më më dheu, Po atë dheu. edhe nëna e quajnë në Po. gjorgjisht kam pas miq në Norvegji, në një vend këtu, ku mësonim atëherë gjuhën norvegjeze, që ne shqiptarët e mësojmë shumë shpejt. Ato akoma e Po, zi është mësonin. të gjitha, po. Edhe ai tha që ne vi themi mamit baba. Po, Dhe babës i edhe themi ajo aksion mam. është. Wow. Po. Ndryshe, e Sepse dhe kundërta. shpirti jon, apo jo, dhe shpirti jon, apo quhet atma. Ke dëgjuar atma? Po, Spirit ose sigurisht, po. shpirti? Ati? Edhe Po, mami. është më e qartë sa s'ka. Apo jo? Qa dëgjova një gjë të të mërshme se më kujtu fjala baba, te tekstet e gjuhës shqipe në klasës së 8, më rajë rastisht në dorë dikush që kishte dhe thotë që disa fjalë ose 93% e gjuhës tonë që ka e huazuar, përfshirë këtu kini parasysh formoni fjalë me gjuhët me fjalë të huaja, duke marrë parasysh që fjala baba është të huaj. Unë aty do më thënë, si mund të jamësosh fëmijës, Më t'ja bëj shtetë vetë një gjë të tillë, një fëmijë shqiptar që do të thotë që gjuha jote është e huaj, nuk Bobo. ndodh në asnjë shtet tjetër, qoftë ky edhe armik shtet. Shikoj shtetet Super. tjera që kanë politike centrike për vetë, ndërsa neve që e kemi, i themi jo, s'është e jona. Urdhro merrni ju tjerët. Gaja e quajnë Po, perëndesha e të dëgjoj, po. tokës, apo jo? Pse është kjo gjë dhe nuk është konspiracion? Pse? Sepse apo jo toka, toka. Sam kau simbolikisht është në të gjithë gjuhët e botës, madje edhe Norvegjisë, Skandinavët. Këtë kanë një lop që quhet lopa primordiale që përfaqëson tokën. Dhe në fakt u kanë bërë një libër për gjuhën norvegjeze që lidhet sigurisht me shqipen dhe algoritme simbolike profesorit Petrozhej. E kemi bërë bashkë në fakt. Petrozhej është një gjeni shumë një nga gjenit më dhenjë në Shqipëri. Prandaj nuk e nxjerrin shumë nëpër televizore ose mua nuk më ftojnë Po, dhe për fat dhe keq, janë shumë unë nuk e brapa. kam librin e ti, e kam kërkuar, Ta e dërgoj kam kërkuar unë. shumë librin e ti dhe nuk e kam, pavarësisht se unë jam kështu, si kur gjenetikisht, unë e kisha ledzuar atë libër, por në një moment hasa një frazë të ti, dhe mu duk si kur unë e kisha ledzuar atë libër, dhe unë në fakt nuk e kam ledzuar kur, po thjesht isha aq e prirur ta kuptoja çdo gjë, Po Petro që thot qëndra ledzova nga ato qëndron. pak fragmente, Po, dhe pikër Petro kuptova thot. sikur, ua, thash, po unë ku e ditë kam këtë, çne që e ditë kam këtë? Këtë ishte shumë e thjeshtë për të Sepse e kuptuar dhe vërteta isha është e aqë. vërtet për herë, nuk është vetëm një Uf, herë, apo jo? da. E vërteta është Le ti gjithmonë mjafton e një herë ta vërtet dëgjosh,
dhe nuk ke nevojë të rishtet të studiosh një gënjeshtër, sepse një herë duhet, dhe s'ke nevojë më Edhe Petro të thot, rishtet më lexosh bitë. Petro ka një aforizëm shumë mirë, ai thot qendra qendron. Qendra qendron, Është pra shumë e qëndrueshmëri bukur. dhe toka që është e sheshtë nuk lëviz. A, se ato heliocentrikët, pra sistemi heliocentrik thot që neve rrotullohemi rreth diellit. Dielli rrotullohet rreth galaktikave, gjithë Po, rrotullohen po, kotën po, po. pas. E Dhe pse është edhe ajo rrotullohen pas gjëja, njerëz? është edhe ajo Po. gjëja pa parë tjetër që thon dielli është zjarr dhe hapësira është gaz. Edhe nuk e di si s'ka shpërthyer deri tani, domethënë. Qëndra Dhe qëndron, këto domethënë anije gjithsesi që ikin qëndra. lart, a nuk ikin me gaz kokë? Ishte edhe ato, siç e Jo, e thamë kisha tek fjalën emisionin për që këto parë që anije ato të s'ka dëgjuar. famshme që po Se më vjen interneti, jo, është e papara ajo ideja. më vjen pak Në vonë shkëputje? interneti dhe duket sikur unë të ndërpres. Ah, Nga që vjen interneti. oh, sa keq. Po s'ka problem. Ah, Rregullojmë. okay, Dhe problemi pak apo për jo, edhe ballë këto siç e gjatë. thamë pranverën tek emisioni Top Channel që ishim të ftuar që parë apo jo? Ato anijet kozmike apo jo? Ato anijet kozmike? Një anije kozmike Po. gjatë që shkon hënë apo sipas këtyre që është e pamundur të shkohet. A toka e sheshtë edhe vup e shën edhe kjo anija kozmike më që ti ke sipër në hënë apo ku e diun? Po. Kështu prap. Nuk Edhe pa bie duhet të një me të qafë. kthesën, sepse, më thënë, gjithë këj presion i madhë atmosferik dhe lejon një anije të i kitë, më thënë, edhe në hapsirë. Dhe kjo anija, për që di, ku shkojnë bëjnë foto ata atje të hëna, si kur i pret në i taksi, bëjnë foto, kanë kohë, të bëjnë foto, A shkojnë edhe si kur i pret, kafe. ajo anija në tala nuk Ajo rritë. zyra është Anglia, ajo zyra që ka regjistruar që gjasa ka Po, shumë. po kanë Janë disa kësaj, ushtrisë. tani kanë shpërndarë, dhe kur bëjnë këto satelitët, i kanë disa në për çdo vend, edhe i ngrenë kështu si balona, edhe i lënë kështu. Edhe që gjasme do shkojnë në Mars, kanë ato robotët e vegjël, gjasme ka shkuar në Mars. Më fal, në Mars është po njëjta foto që ka të paktën këto 10 vitet e fundit që qarkullon e njëjta foto. Të paktën 100 vjet që qarkullon e njëjta foto e tokës. Si Po, tani nuk njerë pas kanë thonë është një ndryshuar, patate, njëra kapin një kënd me hije, njëra një kënd errësire. Edhe njerë është. si Nuk vetëm janë të kaq sigurt për gënjeshtrën e tyre. kaq të paqartë dhe fiks pse erdhën njëra pas tjetrës to një bum që i quajtën gjoja revolucioni industrial. Që gjasë me të gjitha zhvillimet erdhën në një kohë. Të gjitha gënjeshtrat u shfaqën në një kohë, jo Se erdhën. këto që është faqen gënjeshtrën që toka është gjasme e rumbullakët, këtë njëjtët persona kanë qenë, në fakt ka qenë dhe ato, si me dhenë, fetar. Po, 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 Pra po. jo I shkencëtar, si që thamë zgjodhën ata se kush do vinte do të gjodhën, thoshte këtë dhe kush do thoshte atë. janë pikërisht të njëjtët kanë thënë gjithashtu dhe teoria Darwinit nga pak a shumë i njëti grup, Po, që po, po. njeri ju kartë nga majmuni, apo jo qanë njeve, gjithë majmunët anë janë akoma majmuna, Dhe ne s'po si janë zhvilluam bërë njerëz fare. akoma. Mirë këto s'u zhvilluam, po dhe ne si njerëz me thënë drejtën sikur shkojmë retro, nuk shkojmë kështu përpara. Po të thua që Domethënë ka ardhur nga majmuni, ç'a do më thosh? Apo jo, ç'a do të threk? Pra nuk ke shpirti, ku shpirti jot? A do evolosh në shpirt? Ëh? Madje edhe tokën e sheshtë e bën që të rrumbullaka në mënyrë që njeriu mos ta zbuloj që është brenda një matriksi dhe Po, ka mos mundësi shkoj të për dalë. te rrezet që kanë rrethuar, mos shkoj as për te Antarktidës, mos të shkoj për te mureve të akullit. Nuk dihet sa pilot janë vrarë vetëm për këtë. Po. Edhe shumë ato Sigurisht që se punojnë te kanë NASA që tentuar, kanë thënë që po. toka është sheshtë, ato Sepse kanë humbur. kanë tentuar të ikin për te mureve të akullit. Kanë parë dhe dinë shumë mirë dhe NASA tani vetë tenton të pranojë shikoj se do shkojmë tani në Antarktidë, të zbulojmë te akulli se ka pasur jetë. Po. E zonë rinë dhe duan që të japin Bualli. ndoj një kacidhe. Po, Demi Bualli është e njëjta gjë. Bu, pra Bu, Budevi. Edhe fjalët shqip biri, e bia e to, e bia, kush është bia e tokës? E bu. Pra atë kush të ka bërë nëna tokë quhet, pra Bia, kënaqja e tokë kupton, quhet bin, ajo nëna mbin. tokë. Bin, Nëna lartë tokë. mbin, bia. Bi, edhe kur vdesin njerëzit trupi në tokë shkon. Ku Bia. shkon? Qiell apo në tokë? Në tokë. Por shpirti sigurisht udhton etj. Po trupi fizik, Po, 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 elementi i të kryesor kanë në fakt i tokës. njerëzit, thot Prashantri Veti, është toka dhe nuk është uji. Po, po, po. Madja i thot që toka është demi, është simboli i, të më dhënë kau, është simboli tokës, Edhe ndërsa balena, posesioni. Çfarë ba, posedon, çfarë mban toka? bu, balena, bu prap balena është njësoj si lopa, të më dhënë e oqeanit, E detit, po, e e detit, ujit. bu, balena. Shë pra shqipë dhe kjo që është gjithë gjasë fjallë E njëjta internacionale. gjë. Por a i që ndoja të thuja ty është që dem, të flasim pak edhe sigurisht këto janë gjitha gjëra shkencore, gjuhësia e shkencës, ndër të tjera. Po.
Por Petrozhiv ka simbolin, algoritmi simbolik, ka bërë një zbulim fantastik fare që njerëzit as që pyesin, gjithsesi ka plot që kanë filluar. Po, më në Ajo fund po. ai thotë që rënja D da. Dëm Menda. me Dëm. nda, apo jo da, dam, dem, pra ndarje. Apo jo, ndarje, Po. e cila pra me ndarje në fakt kryohet, e tjere ka shumë, shumë arsye për këtë, por ne do të ndalojmë tek pra krijimi bota materiale, si më thëmë, a duke më këtu, pra bota materiale, krijimi, dam, por kjo më të Ndam. shifet, ky simbol është një mund të interpretohet edhe si një dëm ose si gjë e keqe. Po, si Ëh, errësira dëm. ose si Po. materia e errët. Materia atyre edhe në gjuhësi kjo është shumë pra ndarje, ndyrje, djallë i damun, Qita po, i dam. demon, djallë, dall, Po, dallon. si gegnishtja me bo dam. Me ba Po, dam. gegnishtja është parsorë gjithmonë. Po. Po miqëse kjo rënja D, pra ky është krijimi botës. Pra, po Ose ta Adami. pëlqeu. Po Po, Adami edhe vetëm shtoi Adam. an dhe dam, i ndamun për diçkaje apo i krijuar për diçkaje. Pikërisht, pikërisht, ajo është. Po ta heqim këtë pjesën, pra D-ja, da, që sa bukur e ka simbolit, simboli Po. algoritmit simbolik të Petrozhit, Po. gjithashtu. Po ta rrotullojmë këtë 90 gradë, ja ka Plis, bërë këtu. kthehet plis dhe qell. Këte toka e sheshtë. Po, Toka e edhe sheshtë. ndërkohë tokë dhe qell. Qielli. E Po, qelë qielli simboli i këtu. plisit është, unë e kam shpjeguar pak një sekuencë Edhe nga plisi videot e mia pikërisht dhe është shumë e e bukur, mora. dhe ai është simboli i lirisë. Pra, ndarja krijimi, pra tregon botën tonë, pra në mënyrë të algoritmi si pra edhe simbolikisht gjithashtu. Biles, këto thonë që neve do të dhëmi rrët tokës, gjasme e lëtësin pikët, por, unë thash që në aspektin që toka shihet, apo jo toka, që toka shihet si kau, apo jo, simbolikisht, që kam dhe le legenda të thash, që kam dhe ditët e sotë, unë bëra një intervistë, ishin shumë domethënë nga Kosova, shqiptar sigurisht, që domethënë ato thanë që ne kemi legjendën që e tokës që e mban brirët e kaut. E Po, kishin ka dhe qenë sot. deri vonë, po, Prap. po. Dhe unë e Sa kam bukur e dëgjuar, po, ka? që mbahet prej kësaj. Tani, të kjo kau, apo jo, ka gaja, g, këja dhe këja, k, g janë të Po, ndryshueshme. Ka tingujt, tingujt, po, është tingull, tinguj. po? Është e njëjta gjë, ëh? Ka gaja, siç e thash, edhe në gjuhët e tjera të botës. Madje dhe fjala Gja, gjeografi. ose gjaja, gaja është gjaja, diçka, gjë, është gjë. Po, një gjë që neve Gja, na mban. është një gja, po. Është e gjallë. Po. Është kush i bën frutat, Po, zarzavatet, po. pushimet, gjitha patatet Po, që po, e gjitha mbanë një gja. pataç. Gjeografi apo jo, prap geografi, geodezi, janë gjithë gjërat që punojnë me tokën. Geodezi quhet, se unë jam inxhinier E, po, ndërtim. si ta i ai Ato zotria që merren ta me që është tokën. greqisht, si ta është greqisht ajo. Kush e tha pra? E disa njerëz dëgjoj, mirë po ka ca njerëz që nuk e dinë që latinishtja, greqishtja, gjitha këto. Mor e thot na imi mor, latinishtja prej pellaskëve doli. E thot Naimi, po bravo, dhe ka vërtetuar Petrozhi Dhe në këto mënyrë që vinë edhe shkencore. më thonë mua fjalët latine, fjalët greke, më falë, dolën këto, a dolën. Ne pas kemi vjedhur këta gjithmonë? Këto s'na ka vjedhur fare ne? Këto greke, këto shqip, latina, greko, as diskutohet që Pse janë nuk i ka, shqip. pse nuk i kanë sot këta njerë? Ose emrat e dikurshëm. Pse i kemi ne dhe nuk Po i kanë ata? është luftë kundra shqipes. Bëhet luftë. Është luftë kundra. Madje unë kam vërtetuar që gjuhët skandinave, madje dhe gjuhët kelte, kanë Po, bërë libra sidomos misionin me shqipën në kelte. Bresku. Po, Qishtja, sidomos më dhe kelte. Norvegjia që është larg, i lirët. Pier, Sidomos pier, keltët janë vikingët. pjesë shumë e lidhur me ne, janë. Do dhe kur ato larg janë, pa le këto Greqia, këto Latina, njerëz janë shumë e kollajshme për ta vërtetuar gjë që Petrozhi ka vërtetuar shumë herë, apo jo? Pra, e shikon dhe edhe buall apo jo kau, Po Gaia, edhe që do thotë që Skandinavi vegetarisht është rëndësishme. është shqip? Si? Skandinavi. Edhe Skandinavi është shqip. Nëse Fjala pyet, Skandinavi po ka nëse i mundësi që pyet do ta studioj. sepse ska është ska në skaj. Kaj, Në por skaj të qielli. diellit. Në Skandie janë përtej, janë shumë larg diellit.
Kan diell këta, këtu po vjen Po, një e kupton, turizmosh. dhe është gati si po ta pyesësh atë dhe ta ndaj ai në rrokje këtë në një skandinav, nuk besoj se nuk e di. As nuk e di çfarë do me Zdi thënë. në madje dhe i tokën, unë kam bërë etimologizimin e tokës baken, është pra kyën, në më dhe kao, pra për sëri. Zdi Po nga me që ba, po rre. njerëzit nuk e din, pse, nuk, pse neve mashtrojmë i kolaj, sepse njerëzit tani nuk janë të lidhur me tokën, nuk bëjnë tokë zimin, nuk kanë, nuk bëjnë tokë Ecin zimin, dhe nuk kanë një bitaka benefit gjatë gjithë kohës. të natyrës. Ecin bitaka, them unë. Në fakt janë larg natyrës, unë e them shpesh edhe jam Shumë një larg nga natyrës. njerëzit që i nxis njerëzit gjithmonë të them, jo vetëm bëheni vizitor, jetoni me natyrën, mësoni të jetoni pa lek njëherë, t'jeni pjesë e asaj Gjëra që natyrale. ishit, në mënyrë që ju të kuptoni kush jeni, sepse nuk mund ta kuptoni brenda një kafazi se kush jeni, as se ç'a dini të bëni, Jo, as jo. fuqit, as i gjë. Po nuk dolet nga ai kafazi, nuk do ta merrni vesh se sa gjëra Dhe janë unë aq të thjeshta. merrem, po pikërisht unë merrem me këto meditimin Lotus Ocean që kam kemi plot studenta Lotus Ocean, më njerëz që vinë me meditim Lotus Ocean, një nga gjërat që mësojnë është se si të lidhesh me elementet e natyrës, sidomos tokën. Okay. Sepse njerëzit sot nuk janë të lidhur me tokën dhe atëherë në qoftë se ti nuk je lidhur me tokën, nuk ke domethënë një ngrohtësi, domethënë toka që është nëna jote, toka të mban, imagjino pus të mbaj toka, po të mos ke para ato tërmetet ose gjërat që hapet toka, në herë hapet toka, Po, e di nuk atë të pranon shpreh, toka. e di atë shprehen që e kemi prapë ne shqiptarët, që themi s'më mban toka. Po, së më në toka. Shko mbrapa dhe ti dëgjon sa shprehje të vogla që vërtetojnë një libër të tërë. Të lashtët e dini, i ka ruaj të këto shprejet, i ka ruaj dhe qëndra e qëndronë. Qëfar do të thotë qëndra e Ose qëndronë? nuk e treti dheu. Po. Nuk e tretë dheu, do më thënë që ka, për shumë ka, kishtë trajtuar lopët, ka angër shumë ish, etjere, etjere. Gaja, goja, lopa, lapa, e ke të Petrozhejik, ke një aforizëm, Petra thot, dikur lopa ka lap, dhe kavi ka kuve. Kavi është vici. Ku vendoj, Oh, kal. pra do thot që po të kesh trajtosh Kjo. lopës, se nuk je lidhur fare me tokën, në jetën që bën, në jetën tjetër nuk do të pranoj toka, që të lindësh këtu, do të lindësh pra një botë më keqë, okay? Dhe mund të lidhur ose mund të lidhur si Mehmet, ose do kesh ca probleme. Po, do kesh Janë ca këto një ligjet karm të unëbinore të keqe. multiversit. Petra thot qëndra e qëndron. Pra toka është, po ta marrim tokën, të shesht, okay? Edhe ka murë, akulli. Ke murë akulli këtu ana, që s'lejon as të dalë. Sepse ka dhe tokë, ka tokë Po, plot. unë kam Është e madhe, sqaruar këtë gjigante. pjesë. Është plani, janë Është planet. plani, është plani shumë, shumë i madhë. Ne jemi, kjo është thjesht një pelë, ke të tjerë Po, plot. ndihmë Kjo në ku ditë e kam jemi neve shpjeguar. këtu, ne kemi të ngecur, apo jo? Pra qëllë është, o, si për këtu. Dhe Ne kemi dilin, hëna, si për e bëjmë po. shumë tani. Që rëdullojtë rëth, pra toka qëndron. Petrozhej thot, qëndra, qëndron. Qëndra, diçka që ka qëndër. Nemi qëndra, nemi Nemi, qëndra. toka është në zemër të multiversit. Prandaj quhet në anglisht Earth dhe Heart, do të thonë zemër. Në fakt, në gjuhën, nuk e di sklave më duket, zemër i thonë tokës. Zemër. Oh, wow. Pra, do thotë që ajo është fare sklave, ka qenë një gjuhë, Wow. ka Po, se qenë dola unë një para ca ditësh edhe thash që Ballkani është një edhe është Shqipëri. Dhe të gjithë filluan të mendonin çfarë donte të ja, po thonë ta këtë, them me gjuhë, nga na gjuhë i Sinjana. sjell, mos po na i sjell serbët këtu. Ne kisha për diçka tjetër O pra, si kjo. edhe pra hart, pra zemra, zemra dhe më dhënë toka, është e njëta anagram, po anagram dhe është pra simbolike, por për shtë po është dhe lopa, dhe më dhënë kau, pra, këto gjërat janë diturit të lashta, që i kishin këto të Po, lashtat më po, po, përpara, sot zdin ku është toka, jo më tani do zbulojnë të vërtetën, apo jo, po. Po, dhe pra më nëpër qëndra, ato prallat mitologjitë ka kaq shumë gjithë simbolika që prallat të mitologjit janë shkëra, po ti gjithë mësosh dhe të kozmologjia është kupton shumë sakt. simbolet e saj është diturim vetë. Dhe në qofse, apo jo neve, pra në sistemi geocentrik, pra geo, kau, kau, dielli edhe yjet dhe planetet rrotullojnë rreth tokës, dhe po ta shofësh këtu si, pra apo jo, këtu kemi yjet, e gjithë kemi dhe yllin polar, këtu është ylli polar, kjo është ylli polar, të gjithë rrotullojnë rreth tokës, vetëm ylli polar nuk lëviz. Pra Po, që po. madje Aristoteli thot për, i
lëvizësi, ëh, i pa lëvizshëm, domethënë të gjithë bën gjithë qërat e tjera të lëvizin, por vetë nuk lëviz. Ëh, është qendra. ai ylli polar i famshëm Ylli që të polar. gjithë Dhe e në fakt ka ndorë një legjendë bukur se un kam hapur dhe Arktik, meditimin si do të ylli mësoj dhe shumë për riut. fëmijë. Edhe aty thuhet një mitologji, një legjendë për allshën e bukur se si lindi ylli polar, domethënë që është fiks që nuk lëviz, është, domethënë, edhe është një rrimë shërim i një avatari që quhej më përpara Narayan, Dhruva që është një legjendë shumë e bukur. Ka këto mitologjitë i Po, kanë dhe po të shumë marrë bukur. simbolikën, do i lidhësh me diçka tjetër dhe do kuptosh esencën e se çfarë është. Dhe këto që kanë shpikur apo jo që toka nuk është e shesh, pra është rrumbullakët, kanë qenë, këto kanë krijuar dhe NASA-n, apo jo Po që kemi në po, jetën e unë sotme. tash erdhën të gjitha njëra pas tjetrës, pam pam pam, me shpejt Bombardim, revolucion tundra, industrial. Më fal, shpirti njerëzor. se kemi ngjecur te ky revolucion industrial, neve kemi 200 vjet. Çfarë bëjmë këtu? As po ecim më ne po ndalum te makina, te telefoni, te ku diun. Kaq, Kto? domethënë nuk i japin mundësi njerëzve sepse në qoftë se këto zbulojnë që toka është e sheshtë, atëre këto Ikën zbulojnë kufizimi. Ikën që ke i kufizimi. kufizuar, je brenda në fakt një matriksi, pra quhet burg matriksor, mund ta quash edhe kështu. U Po po. trëmba i kur i thashën burgut. Po, unë e kam thënë shpesh herë dhe i them jemi në burg, më jemi në burg. Dhe burgu Matrixit është me val. Dhe ajo ideja e qellit që krijohet si rrumbullakët është prej valve të mëdha që i kanë dhënë atë formën, duket sikur është rrumbullakë dhe është glob. Edhe këto nuk e kuptojnë që graviteti nuk ekziston si forcë, por është forca elektromagnetike që formon qëndrueshmërinë dhe uji është magnet. E po ti shikojmë ne kur pim ujë, vetëm atëherë mund të rrim në tokë. Ne kur nuk pim ujë, ne nuk mund të rrim, ne bijem, ta? Po, është dendësia, dendësia. Uji na jep atë forcë magnetike që ne Po të janë qëndrojmë. Einsteinin ata. Edhe forca elektromagnetike që vjen prej qelit, do të thënë ajo elektrike që na jep neve që të kemi aksion, të jemi të lëvizshëm, e kështu është ajri. E të gjithë këto e Kërkët. harmonia e elementëve nuk shpjegohet asnjëherë as në fizik, as në çfarë më, se këtë shkruajtë më. Gjëra Janë, shumë sepse të thjeshta. ne, në qoftë se ne mësojmë që toka është sheshtë, mëson tamam çfarë është ndërsia, trupi yt ke këtë trupin fizik. Por në fakt, apo jo, po të shkojmë dhe pak më mistikët, ose detyria vetave që ashtu e sqaron që brenda trupit ton kemi trup astral. Ha? Mo ke trup, por që të shkosh në planet, pra në qoftë se toka është sheshtë, ke 7 planet ekzistencës bashkë me tokën 7, që jeti Kuranit pra. Po, Që të edhe qëndrosh Kurani e nuk thot. të E qesh ke dhe aty ato të shtatë bukur. qirin të këtyre krishterëve që kanë shtatë qirin? Jeton. Ato janë shtatë përfaqëson këto të mira. Ke dhe shtatë botë më poshtë. Por në fakt to nuk janë ferë këto botë më poshtë. Unë Ferët ka këtu pak, thot, Veda thot ka ferë sigurisht, do më dhe kur nuk mëson këtu, mund të shkosh atje. po, sigurisht edhe ka dhe më keq, por nga një herë unë mendoj që ne tani këtë që ishte parajsë, tani kemi kthyer në ferr dhe po duket se nuk po shkojmë dot as më lart as më poshtë. Edhe Kemi këtu po ngecur. riqirohemi, po këtu, po rim, si më thon, po rimisionojmë po këtu. Reinkarnacioni. Po. Kupton sepse nuk kemi mësuar asgjë. Fare. Unë për vetë kam Pikërisht. për herë të parë që kam marrë këtu dhe jam kurioze. Por Por është e rrezikshme të vish këtu sepse mund të ngecësh. dhe me të shoh, do të them, nuk kam asnjë lloj kështu përveç asaj si thon time travel ose asaj udhëtimit kohor, nuk kam deja vu dhe kam bërë shumë shumë si thon eksperimente me veten për të parë që un kam qenë apo nuk kam qenë këtu, edhe nuk kam qenë. Nuk kam qenë, se un për shkakun nuk ditë mbyll derën. Më thon nuk ditë bëj asnjë gjë nga këto të tokës, nuk e di. Mund të ngel jashtë, mund të bëj gjëra të vogla Po që janë pikërisht dhe abstrakte. Prashanti thotë që dhe po të vjen një qenie, domethënë është pak e rrezikshme të lindësh në tokë Po, sepse ke parasysh je me njerëz tjerë, po. Po, do. dhe unë ndjehem kështu si e huaj, si, nuk e di. A Se shumë është shumë ndihemi e të gjithë vështirë. bashkë. Okej. Jo, është shumë e vështirë sepse unë ndjej Pikërisht. këto gjërat e vogla dhe të gjithë më thonë si ngjesh ti tek to, ti di dosh të tjera, por nuk e di pse ngjesh tek to. Nuk Dhe në qoftë se ne mësojmë që toka është shesh dhe jemi brenda një burgu, ne dituria vedike dhe shqiptarët e lashtë, okay? Po të qëndërzosh trupin, do bësh vegetarian, do të lidhësh me elementet e natyrës, do të fillosh mësosh, do të kesh dituri të saktë apo jo? Nuk mashtrohesh dot, ëh? Këto janë hapat e parë që fillojnë që niveli shpirtit tënd ose i qenies tënde evolon. të evolojë dhe ti mund të dalësh nga Matrixi, okay? Sidomos edhe pas vdekjes mund të lindësh në botën që është më lart. Bumandala Bu, pra quhet Toka,
si për ke një bot tjetër, thot Prashanti, ose dituria vedave, thot që është, kjo bota mund të aty për shumë mund të jetosh 1000 vjet, por nuk ka hale probleme së mundje si toka. Është tjetër, ok? Si për kësajt ke një tjetër që quet në, dit, në gjun e sot me vajo parajs, gjenet. O, po, që... Ja, edhe thonë pas digës do shkojnë që gjenet, na. Po, po, shru si që po bëjnë atje do shkojnë. Me këtë që po që ndodhë, të më thënë për ditë, shofi që atje do shkojnë. Gjenet, Kuse... gjenet s'ka shkuar njerëzit, kanë ka tërë këto qindra vite, dhe më dhe njerëzit nuk ka pësi, sepse jemi të mbyllur, jemi, më dhe në ke parasysh, mashtrimet, nuk e dituri, ku të shkosh, pa, pa, në momentin e vdekjes, njeri u shkon atë nivel, aty ku ishte dhe para vdekjes, më dhe në, a ke dituri, sa pik pozitivi ke, sa e lidhëm e... Sa more nga këtë testi që ishe. Sa more, sa e respektove tokën, pa. Ne s'dim as ku është toka, nuk dina që është përëndesh, më dhe në shë gjallë. Ja, we can break that to you. Më thën, po ti dhe planet më tjera, po, dhe planet më tjera ke plak, ke më të lartë sa jo, ke më të tjera. Po, sigurisht, edhe... Po shumë plani që është poshë Brahman, ose aty kur i Brahma, i poshtëmi, i, dhe më dhënë, i dyte, okay, po të marrë nga që sipër, aty e tojnë që një hynore, që qënë e rishi, dhe më thënë janë, ato janë e gjëndit kërën një bot tjetër të re, një djel të ri, janë shumë dhe më dhe ju, ka shumë shumë që që një është pidim. Problemi se njëri ju nuk e kupton që përderi sa vjen pas gjë, të më thënë që i ka të gjitha këtu dhe duhet kujdeset për ato që gjenë këtu. Dhe asë njëri nuk e bën. Kryon ca gjëra të vetat dhe thotë këto janë të mijat. E në fund prapa, i këmë pa ato. Asë gjë së diturim more, sa këto njerëzit, njerë këto njerë që dhënë dituria e tokës të rëmbullakët është këshu e... Do, nuk, domethënë, nuk, nëse nuk kanë bërë tokëzimin, nuk din, domethënë, tani do të vit, do të hapet shumë dituria, tokës së shesh do hap, jam shumë e sigurt. Po po, unë para sa vitesh, para sa vitesh kur dola dhe thash këtë, domethënë përveç se isha të çmendur, okay, se për çdo gjë jam të çmendur. Edhe unë kur e nxora që e thash kështu publikisht, edhe pastaj thash që pas kësaj do të merrni vesh gjithë ato gjëra dhe do tjera. përveç se do të dilni dhe do ta pranoni si fakt dhe me zi po prisni, do më dhe që të vija jo konkludimi i gjithë për mbyllja, edhe të dilni dhe të pranoni që oh, po, që nga e shesht. Më falë, gjithë ato rena, gjithë ato vjetë. Si do t'i të shmontoni nga kërë? Renat janë, si fakt janë karma të këqia, në qëfë se neve mashtrohemi, ose neve themi gjëra të pavërteta, në universë regjistronë qdo gjë. Qdo gjë, qdo gjë primë. Pikërisht dhe kjo bota ku jemi neve, pra bu, do më thënë me ba, pra ti bën veprime, ne bën veprime për ditë, për ditën, edhe fjallë karma do thot me kry, kryme, pra të atë që ti kryë, kry dhe... ka pasoja, qovë në këtë jetë, qovë dhe në jetët e tjera, reinkarnacioni. Por në qovë se neve kuptojnë, apo Në plan, në falë se zdoa të ndërpresej, nga që s'na lidhet kjo. Po të shikosh, kur jemi të vegjël, ne edim të vërtetën, edim 100%. Për shumë të mjetë nuk ka që të kanë mishë kërë janë të vëgjë. Bo, nuk pranojmë do më thënë të gjitha të regula dhe ne qajmë, bëjmë, sepse pikërisht se po na imponohet diçka. Qofte edhe kur të thot ai, shiko se toka është shumë, në fakt ti nuk erdhe me idenë për të mësuar se si është toka. Ti erdhe për të mësuar gjërat tjera, sepse ti je pjesë e saj, edhe ti e di se si është. Ama kur të vinë ai të më thonë ty 20 vjetë rjesht të njëtën gjë. Dhe pasasaj gënjeshtre të vëj një tjetër, pasaj një tjetër, pasaj një tjetër, në mënyrë që të krijoj sistemin globalist, dhe kur unë them që fillon globalizmi, fillon me globin, do më thënë globalist, do më thënë të jesh njësoj me të tjerë, dhe të mendosh që ti e brënda këtu dhe s'ke ku shkon, ka qështë, nuk kam. Po. Jo, është dhe po ja të njëri u taj. Këtë bodë që janë poshtë në tokës, apo e kemi 7 plane poshtë tokës, pra 7 sipër, 7 për 14 gjithsej. Dhe këto botët poshtë nuk është janë ferë. Këto ferët janë diku këtu poshtë, domethënë ose ka të ndryshme. Po ka dhe të mira, sigurisht njeriu lind në tokë që mos shkoj poshtë, domethënë të rrisi. Po këto po poshtë ekzistencës ti është densia e trupit që ata kanë. Okej, okay? Ajo është është më i dendur, kurse sa më lirë rritesh, apo trupi bëhet më i lehtë. Sa është po lehtë. Me ngjyra etj etj. Ka parasysh për shumë këto njerëz që vijnë nga botët poshtë, kanë një teknologji shumë të zhvilluar. Pra Shanti thot, ajo teknologjia që ato hedhin në plera, është çka kemi në tok, interneti. Po, po, unë i kam thënë në atë cilë me ca gjëra me pikatore, dhe këto bëjë si kur i kanë shpikur, më thoni një shpikës të kove të fundit, s'ka si. Ri shpikës, sepse toka ka qënë shumë mirë,
Vedat të tregojnë që për shumë para 10.000 viteve ka qenë epoka, si më thënë, më e mirë Po, se ku të po shkurt. flisim, po, unë pare se të, ku kam folur për tokën e shesht, kam thënë që civilizimi për, më parëshëm ka qenë më i evoluar, dhe ato arritën evolimin e tyre dhe kulmin Ato e kanë tyre. Ne qenë yyyy. jo, ne jo, ne s'po Jo, arrim. po tani ka ndryshuar, tani ka ardhur Tani epoka po, për të gjithë sigurisht, po e gotë kanë të thënë mira, të edhe te artë. piramidat, të më thënë, mjafton të shikosh dhe të më thënë, imagino që të mësoj në histori që të thotë është bërë nga slavery, ose mendohet se. Ti thua mendohet se, do më thënë ti se di. Po historia ka hecho fare, thonë e kanë bërë Dhe greke të gjitha. si më Thonë nga imponon kjo mua gënjeshtër, çfarë do diçka mësosh? që nuk e di as vetë, dhe më thua, mendohet se më kënë bërë nga slavery. Fillon do të me epokën normale të njerëzimit, si do shkosh më tutje. Do të thonë, Po. ti Po. fillon brapshi aty, edhe thua hanë rrejnë pemës, ishim majmun. Okej, Ishim, okay, kemi ardhur nga majmunat pra. rrejnjët e pemëve janë të shëndetshme si sa të hash të gjëra që po ham tani, po ta mendosh. Dhe Po, e vetmja brava. gjë që mund të kemi pasur të përbashkët me majmunin, ka qenë vetëm ushqimi, me siguri. Në Se fakt, u ajo pat ka e qenë këto një pramë gjërat. që i gjendë shumë e bukur, Hanuman e kanë ato të veta dhe të regojnë të me. Aty e kanë marrë dhe ato inspirimin, por kuptohet të i kanë shtrëmbëruar të vërtetën. Po, Edhe po, sigur, mi që përmëndi çdo simbolik. pema kozmike, dhe më thënë, e gjithë multiversi, pra me 14 planet, dhe pra Veza Brahman, Veza e Brahmës që a gjithë, a i kërë planet eksistensi 14 për një herë. So, kishtë fuqin nga shakti, nga energjia shqipnaraj, si pas dhe të rrisë të vedave. Por po të marrë një vezë, s'kam një vezën, po të ndash në 14 feta, apo jo, këto kryojnë planet eksistensës, Ja, edhe uri ajo ta në mes, tregon. dhe Hidh ajo në diçka mes, këtu dhe hapet në të njëjtën formë se sa raf e sigurisht, ekzistente ashtu atë. si Dhe shkrim kjo varet epoka, nga ajo... fuqia jote se sa raf do hapësh ti. Sepse në qoftë se ti peshon lehtë, ti nuk ke fuqi të hapësh një rreth uji. Qoftë se ti je pesh vërtet e rëndë, ti je diçka dhe ke evoluar, rrethet e tua bën më të mëdha. Hidh një gur të Sigurisht. vogël dhe ai do bëj një rreth, hidh një më të madh dhe do shikosh Edhe që këtë e kanë është e edhe papundshme. mitologjit, apo e kanë mitologjit dhe madje dhe mitologjia nordike e ka Midgard në quane. Pra Pema, se përmende Pemën, gjithë multiversi quet si Pem. Pra Pem, që ka toka është në mes, e shesht, edhe këto potët në Po, poshme, sigurisht. një, Prandaj ke bota e gjithë dytë andej është atë në mesit, simbol. botët e sipërme, tre. Prandaj në anglisht quet the tree, quhet Po, tre. prandaj është gjithë andej. Edhe profesor Petruzhi thot tre tëra. A Po, gjithë. Gjitha. edhe bashkimi ose ekzistenca diçkaje është tre. Nuk mund të jetë, do të thënë dy, vetëm ikin paralel. Triniteti, triniteti. Kur janë tre bashkohen, për shkakun ti kur bësh tre, quhesh familje, sepse krijove. Po. Kur je dyti, vetëm do Edhe ikësh. krishterët e thonë, apo ati i biri dhe fryma i shenjtë. Pra fryma i Po, shenjtë është energjia femërore kjo nore, është po këto duan të Trinitetin, afshejnë. ndërsa këta e bëjnë Trinitetin fe, shkencë, shtetë tani. Po, Ky është ndërkohë që Triniteti i Triniteti tyre. është dhe në kohë, për shumë e kaluara, e tanishmja, e ardhmja, e ka, E dhe më dhënë, gjitha. është gjithë shka, por, pra pema kozmike, dhe më dhënë, pema, dhe më dhënë, dritë aksi, pra gjithë që ka një Po, aks, po, pra po, edhe po, po. toka, edhe toka jonë ka një aks, apo jo, toka jonë ka një aks, dhe në fakt kemi një kalendar të lashtëve, neve, që fse ke parë, nuk e Po, di ke parë, kalendar, kaler i ndar. fjala kalendare ka sqaruar profesori Petruzhej, vjen nga kalor. I, Kal është do thot po, kal. po edhe kale i ndar, është i ndar, ka ndar, ndar në gjëra. E ke Po. në çdo gjuhë e ke kështu, kale i ndar, Po, është po ndar kaloj gjëra. është koha. Për shkak okay, dielli quhet apo jo ora, kalendari dhe kemi gjithashtu kalendarin në Shqip, kalendarin i lashtë apo jo që thot Djegagur, ngrihesi, brymsi, apo jo, dimnor i kanë Shqip, a që është kalendari vjetër të thotë që ato e dinin që toka është shesh dhe dielli rrotullohet. Edhe hëna rrotullohet e rreth tokës, siç e shohim në sy të lirë.